edhe turke të përpunuare, dhe me thonë, të këthera në gjuhën Shqipe, mirë po me motive turke, edhe këngë të Shqipërisë mesme, të jugut, edhe toske, edhe gege, edhe këngë kosovare, mirë po, këto janë që publiku i kërkon, dhe ne pa tjetër kemi të... A të vetë cilat përshenë më shumë? Me thonë drejten... Dështë adhe nga muzika, po dhe tekstet? Me thonë drejten, kryesisht, mua më shumë pëlqenë këngët e Shqipërisë. Edhe të Kosovës, mirë po, më shumë të Shqipërisë. Po, janë më të pasra, janë më burimore, më kuptonë, mi donë shpirti, edhe, kështu është edhe traditja ime familjare, edhe, mendoj se Shqipe do të, kënga tradicionale Shqipe do të ruhet, përshka këse është originale e jonë. Po, e bukur të ishte që ta ruanim dhe ta trashgonim atë muzikë. Besirive, qëfar zhanër i muzike këndoni më shpesht? Qëfar pëlqeni të performoni? Kryesisht pëlqej dhe dua më shumë operën, këngën serioze, muzikën serioze, mirë po më shumë e këndoj këngën populore, këngën e lecë bavice, përshkak se kryesisht jam më shumë i kyqur në për ajengje familjare, mbrëmjet të ndryshme, dhe ashtu e dëmë publiku, që më shumë të shfakim këngë populore, këngë të hengjeve, këngë të bukra, këngë atmosfere, më kuptan. Po në makinë, ose kur je vetëm, qëfa muzika dëgjon? Në makinë, kur jam vetëm, dëgjoj edhe hip-hop, dëgjoj më shumë opera dëgjoj. A nëse do t'jepi ndonjë ofertë e mirë për të kënduar hip-hop ose rap, a dhe pranonit, a dhe ishit i gatshëm të performonit datë të lojtë gjanërit? Po, pa problem. Po, i dua, gjithë këngët i dua, gjithë muzikët i dua, përveç muzikës keqe. Me thonë, vetëm muzikën e keqe nuk e dua dhe nuk e performoj. Për ndryshe, gjithë këngët, gjithë muzikët i dua, se muzika është shumë e bukur. Sa kohë nga dita ju e zë muzika? Muzika zë gjithë ditën, gjithë pjesën, gjithë kohën, gjithë ditën, po të them, më shumë më kaloj kohën me muzikë. Gjithandej, kur jam në prezencë të radios, në makinë, apo dikun tjetër, apo do një lokal, dhe gjoj, për ndryshe, kur nuk jam prezencë do një magnetofoni, apo diçka tjetër, këndoj vetë. Qëfar muzike në gjoni kur jeni mërzitër? Kur nuk jeni fort në disponim? Me thënë drejten, kur nuk jam fort në disponim, dhe gjoj ka një patriotike. Po që të mje fort, pak, të më rikthej në energjine... Besir, në qëfar eventesh preferoni të performoni më shpesh? Ose ku jeni aktiv? Në cilat vënd e merë një pjesë? Unë marë pjesë në evenimente kulturore të ndryshme, të organizuara nga komune e qytetit tonë, dhe me thonë edhe qyteteve të tjera të Maqedonisë, edhe jashtë shtetit, mirë po, kryesisht më shumë jam në për ahengjet familjare, në për darsme, në për mbrëmje. Kjo është agenda i me ndjeshur. Ndërsa anë atjetër, profesionale, atë që edhe ma donë shpirti, që edhe e kam të profesionalizuar, kryesisht, nga janë është më pak aktive, mirë po, nuk është edhe ajo keqë. A për në ahenjë ose dasma, a performoni vetëm, apo keni një bend të uajnë që ju shoqëron gjithmonë? Kryesisht, në përdasma, unë shkoj si këngëtarë, pastaj kam përsilë si temi në varsisht nga konsumatorat, dhe me thanë, në varsisht nga dasmore që kërkojnë vetëm përqedjet pianos, sintit, apo kërkojnë edhe më shumë orkesër, kërkojnë edhe kam bashkëmëtorët e mi që bashkëmënoj grup apo individ. Ti cek disa nga ato, është një muzikant nga Tetova, Senat Quhet, që më përcjell kryesisht në përdasmë, në për vetë solo. Pastaj edhe grupi Arbanët. Arbanët edhe ato janë një orkestër miqtë e mi shumë mirë, që më përcjellin gjithandej. Varet se si e kërkon familje. Po, si e kërkon. Besir, neve do ndajmë me teleshikuesit një nga performancat tuaja gjatë qirimeve të vitit të ri. Të dashur miq, juftoj të ndiqni këtë performancë dhe do rikthehemi sërish me bisedën tonë.
me gëlqere, bie zares moj e smere. O te vogël me gëlqere, bie zares moj e smere. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan, aman, aman. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan. Dej vogël lyme boj, bjetarës fol me goj. O dej vogël lyme boj, bjetarës fol me goj. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan, aman, aman. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan, aman, aman. Jarëna, jarëne, lala të ka gjan. Kërkon, tu fa se qunda e zanin ton, hej kur ndigjoj, bora shkren nga male. Vjene, vjen nga dalë, por si lullia e bjeshkës. Unë të kërkoj, tim kërkon, tu fa se qunda e zanin ton, hej kur ndigjoj, por ashtrem nga malet. Unë të kërkoj, tim kërkon, tu fa se qunda e zanin ton, hej kur ndigjoj, por ashtrem nga malet. Besir, një performancë shumë profesioniste, profesionale si performancë, si e keni filluar ju të merreni me muzikë? Kush e ka zbuluar talentin duke qenë se dhe shkollën fillore e keni kryer për muzikë? Kryesisht, si i vogël, dhe me thonë, kur shëtitja me makinë me babin, a i gjithmonë dhe gjënë dhe këngë patriotike të Ilisha Qirit. Dhe unë shpesh si fëmi i këndoja vazhdimisht ato. Dan nga dalë, i këndoj edhe në shkollë, ishë në klasë 2, klasë 3, po them, dhe njerë mësuesja shkollës fillore, më pa dëgju, dhe ajo më pa thirë në patronat shkollës të këndoj. Ajo ishte hera e parë dhe shumë më emocionova atëherë, që këndova për herë të parë, pastaj vazhdova, ishte shumë e bukur. Edhe ajo entuziazëm vazhdoj për një kodë gjatë, derisa mbarova shkollën fillore, njëkohësisht në klasë të tretë u kyqe edhe në shkollën të muzikës, shkollën fillore të muzikës. Në atë kohë më ka ndihmua shumë një vajzë tezës, që quhet Ajshe Mujovi, përshëndes shumë. Ajo ishte, do me thënë,
ajo që më udhëzoi të shkoj në shkollë muzikës, më rekomandoi. Pastaj u regjistrova në shkollë muzikës në drejtimin e harmonikës, fisharmonikës, ku për 5 vite me radhë luajta me instrumentin e fisharmonikës. Tashmë e kujton ndonjëherë? Po, ta luash? E kujtoj ndonjëherë, është instrument shumë i bukur. Mat instrument kom pasur disa performanca në atë kohë që ishe në shkollë fillore, në manastirin, në vend të parë mora me orkestrën e fisharmonikave, në kohë të shkollës. Pas një barova shkollën fillore, vazhdova në shkollë të mesme në shkollë të muzikës, si teoreticient. Pasi që mbarova shkollën e mesme, u regjistrova në Akademinë e Muzikës, në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Aty isha në drejtimin e kantos, solo këndim, ku si fillim kisha një profesore shumë të mirë, përshëndes shumë, Nita Lumani Zenoni. Ajo më ka ndihmuar shumë, që më pas të vjen edhe koha që të mësoj tek mjeshtri i madh tenori Kastriot Tusha, i cili e përshëndes shumë, është një njeri i mrekullueshëm. Ai më ka ndihmuar jashtë mase, është profesionist i vërtet, është njeri i madh, kam shumë respekt për të. Ai më ka ndihmuar shumë gjatë gjithë rrugtimit të studimeve. Ai më ka rekomanduar, do të thënë, në disa koncerte, si një ndër ato veçoi koncertin për 20 vjetorin e Universitetit Shtetëror të Tetovës, që isha prezent, këndova bashkë me profesorin tim të nderuar. Kërënsi e veçantë, besoj. Po, kënduam një romancë të bukur, që quaj Për ata dy sy, është një romancë fantastike. Më pas, mora pjesë edhe në garat shtetërore në operat dhe baletin e Maqedonisë. Pas asaj, kisha edhe disa koncerte me radhë, më thanë që mora pjesë në evenimentet e qytetit tonë, vera kulturore të dovare, të tova feston nëntorin, gjitha këto evenimente, të cilën falenderoj shumë edhe kryetarin për kulturën e Tetovës, zotëri Jeton Postinën, edhe profesori im e më pashëm në shkollë të mesme, është edhe ai shumë profesional, është fantastik, njëri shumë i mirë, shumë profesionist. Dhe një koncert që do të veçoj ishte në kuadrët të komunës, dhe më thonë, organizoj me festën e Fitër Bajramit, ku mora pjesë me një ilahi, performova, në dirigimin e dirigentit madhë, zotri Isak Shehut, nga Shqipëria, me një ilahi që quhet Banduak në ilahi, ishte ilahi super, shumë e mirë, dhe doli një performancë e shkëlqyer, nga unë dhe gjithë instrumentistët e dirigenti,